Konflikti në Ukrainë nuk mund të zgjidhet në rrugë ushtarake. Koordinatori I qeverisë gjermane për bashkëpunimin gjerman-rus, Gernot Erler, mendon se ky qëndrim I presidentit Ukrainas Petro Poroshenko është I kuptueshëm, por sipas tij kjo nuk kupton se marrëveshja në Berlin bëhet e pavlefshme. Në këtë marrëveshje të dyja palët, si ajo ruse dhe ukrainase, rënë dakord për vazhduar bisedimet në këtë grup kontakti. Erler mendon se tani perëndimi nuk ka zgjidhje tjetër përveç se të bëjë presion ndaj Poroshenkos. Që të respektoj vërtet marrëveshjen. Also, das zeigt aus meiner Sicht nur, wie wichtig es ist. Edhe në rast se ushtria Ukrainase arrin të rrethojë qytetet Donetsk dhe Luhansk, me këtë nuk zgjidhet politikisht përgjithmonë problemi I separatizmit, por vetëm mund të rivendoset kontrolli politik dhe ligji I Ukrainës në këtë zonë. Veprimet ushtarake nuk e zgjidhin dot problemin politik të separatizmit. Qeveria gjermane ose BE-ja dhe shtetet tjera të grupit të kontaktit përpiqen të ndikojnë tek Poroshenko. Që këtë mos heqë dorë për zgjidhjes politike të konfliktit.